66, vargjet 18 dhe 19 ledzojmë. Po të kisha ruetur të keqen në zemrën time, Zotin nuk të më kishtë dëgjuar. Por, Perëndia më dëgjoj dhe i kushtoj kujdes zërit të lutjesime. Tu shojmë se psalmisti thotë që në fillim se ka një kusht, po ose në qoftë se nëse do të kisha ruetur të keqen në zemrën time, atëhere Zotin nuk të kishtë dëgjuar lutjen e ti. Por, përderisa a ishte i pastër në zemrën e tij, përderisa i kisha pastruar me fjalën e Perëndisë, si ishte larë me gjakun e qëngjit, dhe kishte medituar dhe studiuar fjalën e tij, dhe për më tepër zbatonte atë, atëherë a ishte i pastër para Perëndisë, dhe lutja e tij u plotësua. Nëse sot lutjet e tua nuk plotësohen, duhet të pyesësh nëse këto lutje që po bën janë në bazë të vullnetit të Perëndisë, dhe nëse përgjigjja është po, atëherë analizo zemrën tënde. Nëse e ke të pastër para Perëndisë, analizo nëse e ke falur të gjithë njerëzit, nëse ti kërkon mëshirë nga Perëndia dhe falje, duhet gjithashtu që edhe ti të falësh të gjithë, jo disa, por të gjithë, komplet 100%, dhe atëherë ti do marrësh shpëtimin e Perëndisë dhe Perëndia, si shtohet edhe në vende të tjera të Biblës, do t'japë një zemër për mishit dhe do të heqë zemër për guri.